Emisioni shëndeti. Mësoni gjithçka mbi shëndetin tuaj. Përshëndetje shikues të nderuar, takojmë sërish në emisionin Shëndeti për të trajtuar një temë mjaft interesante dhe mjaft të shpeshtë. Secili nga ne së paku një herë është prekur nga gripi dhe pikërisht këtë temë do ta trajtojmë me mjekun e përgjithshëm Valon Sadiku. Doktor, mirë se vini në emisionin tonë. Mirë se u gjeta. Na tregoni se ç'është gripi dhe kush është shkaktari i tij. Influenca ose gripi, siç quhet ndryshe, është një smundje infektive e cila shkaktohet nga viruse të cilat bëjnë pjesë në grupën e paramiksoviruseve. Virusi i gripit bën pjesë në grupin e viruzve të cilat në përbërje kanë acid ribonukleinik. Ndërtimi i virusit është i ndërtu prej proteineve, hemaglutinin dhe nevraminidaza. Janë proteine të cilat gjinden në përbërjen e virusit. Virusi i gripit apo influenca mësë te përmi është i ndjeshëm në temperaturat e ulta, kurse temperaturat e larta ndikojnë në zvoglimin e virusit. Ky virus mund të shkatërohet me mjete dezinfektuese, por mund të shkatrohet edhe me detergjent. Kur do folim më vonë për prevenimin, do të përmendim edhe larjen e duarve. E kam fjalën këtu për detergjentet. Ndikojnë shumë në zvoglimin e këtij virusi. Në tregoni se pse gripi shfaqet me sezona, zakonisht ka disa sezona që... Më tepër, për të paraqit virusi i gripit apo influenca, ndikojnë zvoglimi i lakshtisë së ajrit dhe temperaturat e ulta. Jo rastësisht i kemi edhe epidemitë në kontinentet. Disa në lloje të epidemive çfarë janë, disa epidemi paraqiten në disa shtete në sezonin e verës, në disa shtete këtu te ne sezoni i dimrit është karakteristik. Do me thonë dikon temperatura e ullet dhe lakshtia e ullet e ajrit. Në tregoni se cilat grup mosha janë më të prekura nga gripi ose virusi influenca? Nga gripi më të për janë të prekur fëmijët e vegjel, njerëzit e smur nga astma bronhiale, njerëzit me smundje të zemrës, miokardiopati, me smundje të sheqerit dhe njerëzit me imunitet më të dobët ose të zvogluar. Do me thonë këta grupë moshe e ka... Janë pak më tepër, janë të ndjeshëm nga ky virus dhe të prekur nga ky virus. Në tregoni për rrugët e transmitimit të virusit. Virusi mund të përçohet në tri mënyra: me kontakt direkt, përmes kollitjes, teshjes, direkt në fytyrën e personit tjetër, përmes ajrit, kur kolliten personat e infektuar, hudhin edhe aerosole. Aerosolet janë substanca të cilat në përbërje kanë sasi të madhe të këtij virusi, dhe mënyra e tretë është përmes sipërfaqeve të kontaminuar, si përfaqe punuse, ku në këto si përfaqe virusi mund të qëndroj prej disa orve deri më disa dit. Apo, që ka ndërmeret për shembol nëse që personi mos e transmitoj në ta rrugët që i përmendet? Duhet pacientët që janë të prekur nga ky virus, duhet të izolohen, duhet të dezinfektim i si përfaqeve punuse, në rastin konkreti të ambulantave, të shkollave,
higjena personale, larja e duarve, ikja kontaktit me personat që janë të prekur nga ky virus dhe konsumim më i pak ose më i zvogluar i alkoholit dhe i duhanit. Na tregoni për simptomat, cilat janë simptomat më të shpeshta? Simptomat më të shpeshta janë temperaturë lartë, kolitje, dhimbje ose skuqje e fytit, dhimbje në muskuj, në nye, te fëmijët mund paraqiten edhe dhimbje të barkut dhe barkqitje dhe vjellje. A kush është një simptom që është karakteristike? Simptomet më karakteristike të influencës janë temperature lartë mbi 39, kolitje, skuqje e fytit dhe sekrecioni nazal. Në bazë të këtyre simptomeve caktohet edhe diagnoza. Po na tregoni për shembull tek pacientët, çka mund ta dallojni për shembull ftohje nga gripi, se shpesh këto dy janë ngatrohen shpesh. Një kanë të njëjtat simptomat. Një skuqje e fytit, temperaturë e lartë edhe kolitja janë tre simptomet që e dallojnë gripin sezonal nga gripe tjera. Na tregoni se cilat grup mosha i atakon influenca? A ka ndonjë grup mosha të caktuar apo mund të ndonjë njëri? Më prekur janë gratë shtatzane, personat me smundje obstruktive të rrugëve të frymarrjes, personat me miokardiopati dhe personat me imunitet të zvogluar ose të dobësuar. Pse pikërisht këto persona janë më të atakuar për gripit? Kanë të organizmi tyre që janë më të ndishëm ndaj këty virusi? Imuniteti, gjendja e përgjithshme shëndetësore e organizmit është e dobësuar dhe për këtë arsye dhe këta grup mosha preferohet që të vakcinohen para fillimit të sezonit. Po, na tregoni diçka më tepër për vaksinimin. Vaksinimi te gripi ekziston vaksinë trivalente e cila përmban dy nëntipe të virusit A dhe virusit B. Është e preferueshme vaksina të jepet një muaj para sezonit të gripit dhe ka efekt një vit. Kjo do në thotë se pacientët që janë të vakcinuar këtë vit, pa tjetër duhet të vakcinohen edhe vitin e arshëm, shkaku se virusi i gripit ka shanset mëdhaja për mutacion, kështu që është e preferueshme një muaj para sezonit pacientët të cilët janë të rrezikuar, pleqt, gratë shtatzane, fëmijët, njerëzit me smundje të sheqerit të vakcinohen. Sa janë kontraindikacionet nga kjo vakcinë, janë të rralla, mund paraqitet ndonjëherë reaksione alergjike të lëkurës. Sa është efikase vaksinimi? Me thëmë për mbrojtje nga gripi, është efikas? Është efikase deri diku dhe preferohet të merret rregullisht te këta grup mosha. Kjo mvaret edhe nga lloji i virusit që është dominant. Për arsye se virusi i gripit shkaktohet nga tri viruse, virusi A, virusi B dhe virusi C. Më i shpesht është virusi A dhe është virus që është pak më i rrezikshëm. Në bazë të këtij përbërjes së këtij virusi bëhet edhe ndarja e atyre viruseve që kohët e fundit përmenden si virusi i shpendëve, virusi i gripi i shpendëve, gripi i derrave e kështu me radhë. Ka rezultate, po nuk do të thotë se
personat që vaksinohen nuk do të preken nga influenca. Në me thënë edhe pas vaksinimit mund që të këtë të preken një. Po, po. Barësish për imunitetit. Po. Na tregoni se a mund të ketë komplikacione të ndryshme nëse nuk shërohet gripi, për shembull, mund të ketë komplikacione më të? Gripi kalon prej 7 deri në 10 ditë te pacientët që kanë imunitet të shëndosh. Mund të ketë komplikime te të gjithë të rrezikuarit, pleqët, fëmijët dhe të smurët me smundje të frymarrjes. Në këto raste mund paraqiten sinuse, ndezje të sinuseve, sinuse kronike, mund paraqiten bronhite akute, por edhe pneumoni. Na tregoni se si mund të bëhet preventimi nga influenca? Prevenimi para së gjitha është varet nga gjendja e përgjithshme shëndetësore e organizmit, larja e shpesht e duarve, ikja e kontaktit me njerëz të cilët janë të infektuar nga ky virus, është e preferueshme njerëzit që janë të infektuar edhe të bëhet izolimi i tyre, që mos e përhapin gripin, gjatë kësaj periudhe më pak konsumim të duhanit dhe të alkoholit dhe dezinfektim i sipërfaqeve punuese dhe nëse bëhet rast për epidemi apo pandemi, atëherë edhe mbyllje e institucioneve ku kanë numër më të madh të punësuarve. Në rastin konkret mbyllje e shkollave. Nëse ka pandemi ose epidemi. Po këta janë rastet e rrallë. Na tregoni sa është faza inkubacionit të gripit? Faza e inkubacion nënkuptojmë momentin prej kur virusi hyn në organizëm deri në shfaqjen e simptomeve të para. Këtu është tepër e shkurtër, një ditë. Simptomet paraqiten aty për aty, mbas një dite, brenda 24 orëve, me plokshti, dhimbje të nyjeve, dhimbje të muskujve, kokë dhimbje, skuqje të fytit dhe te fëmijët edhe dhimbje të barkut me barkqitje. Na tregoni se nëse vjen pacienti me këto simptoma, çka ndërmerrni si fillim ju? Si mjekohet? Gripi para së gjithash kërkon pushim, konsumim më i tepërt i lëngjeve dhe nëse këto pacientë kanë dhimbje të nyjeve, dhimbje të muskujve, temperaturë të lartë, preferohet antipiretik, për shembull paracetamol, vitamin C. Nëse infeksioni gripi, influenca, kalon në infekcion bakterial, do me thonë me procese qelbëzuse, atëherë preferohet edhe antibiotik, bëhet antibiogram, shifet cila bakterie është dhe cili antibiotik duhet të jepet. A antibiotik të rastet virusale, si që është influenca, nuk preferohet. Nëse kalon në super infekcion, atëherë antibiotik po. Qëfar ushqimi duhet marë pacienti që të ndihmoj sa dhe pak në... Më tepër lëngje, vitamine dhe terapi simptomatike, paracetamol dhe andol dhe ushqime të lehta. Na tregoni për prognozën e gripit apo influencës. Kalon shkurt te personat me imunitet të forcuar ose të rritur, 7 deri në 10 ditë, te pacientët pleqët, fëmijët,
të smurët me imunitet të zvogluar, me diabet, me kardiomiopati hronike, mund të zgjas edhe më tepër. Na tregoni sa është shpesht gripi në popullatën e këtushme? Varet nga kushtet klimatike, këtë vit në krahasim me vitin e kaluar, sezoni i gripit ka filluar më vonë, rastet të shtuara kemi prej javës kaluar, faktor kryesor janë temperaturat e ulta që të zhvillohet, të fillojnë sezoni i gripit në temperaturat të larta, me lakshti të ajrit pak më të lartë, gripi nuk është prezent. Sezoni fillon kur bien temperaturat dhe lakshtia e ajrit kur është e zvogluar, sepse në këtë periudhë nëse kemi një të infektuar me një të kolme ose teshje, ai huth në ajr një numër të madh të aerosoleve dhe përmes këtyre aerosoleve pastaj shumë shpejt në mënyrë të përshpejtuar është përhapja. Cili është apeli juaj për popullatën e këtushme që të mbrojnë nga gripi dhe të mos vijë në komplikime të tjera? Te pacientët, grupat që janë më të rrezikuara, një muaj para fillimit të sezonit ta pranojnë vakcinën, kurse te personat me imunitet të rritur të paraqiten te mjeku am dhe 2-3 ditët e para, kur është virusi më aktiv, të izolohen, të hikin kontaktit direkt me njerëzit tjerë. Po, dhe me thënë, ndodhë shpesh që edhe në për spitale këto loj virus apo dhe transmiton, që ka ndërmeret në këto raste? Është të preferushme të spitalet, ambulantat, të bëhet dezinfektimi i sipërfaqeve me mjete dezinfektuese, me acide, sepse virusi nuk është rezistent në acide dhe është e preferueshme që në institucionet shëndetësore ku është fluksi më i madh të bëhet dezinfektimi i rregullt i sipërfaqeve. Doktor, unë ju falenderoj që ishit pjesë e misionit tonë dhe sqaruam për popullatën, për gripin që është, apo influencën që atakon shumë shpesh popullatën e këtushme. Faleminderit edhe juve dhe ju dëshiroj suksese në iniciativën që keni marë për emisionet shëndetësore, sepse popullata jonë ka nevoj, sidomos tash kohët e fundit, kur të gjitha smundjet janë më prezente. Faleminderit edhe një herë. Emisioni Shëndeti. Mësoni gjithçka mbi shëndetin tuaj.